Do të ndryshosh gjërat? Ndryshosh mënyrën si ishe dhe do shohësh që gjërat, vetë gjërat rreth teje, do kenë ndryshuar. Kur njeriu është i mbyllur, është i izoluar, kur ka humbur një shans, kur i është mbyllur një portë, mendja i punon rrengje për keq dhe kjo është e normalshme. Ndihet dështaku, ndihet i humburi, ndihet i pafuqishëm. Por kjo nuk është e vërtetë. Kjo fatkeqësisht bëhet e vërtetë kur ti beson që je dështaku. Dështimi vjen kur e mendon veten dështak, e keqja ndodh. Kur ti parathret, paramendon që një e keqe do të ndodh. Më kujtohet një anekdot. Dikush humbi çelësat e shtëpisë në një rrugicë të errët pranë banesës së tij. I kërkoi me disa ecë jake në arsir dhe nuk i gjeti, i bezdisur, ngriti kokën dhe pa që mata në rrugës kishte dritë. E tha, po shkoj t'i kërkoj atje se ka dritë. Ironike, por shumë njerëz kërkojnë jashtë për problemet që kanë brenda. Fajsojnë veten nga brenda për gjëra për cilat as kanë kontroll, as kanë dot përgjegjësi. Nuk bën gjë tjetër e ardhmja, përveç se na provon aftësinë tonë për të bashkëpunuar me fatin. Aftësinë tonë për të parë tek e jashtëmja mundësinë dhe për të përgatitur dhe aftësuar veten për vendimin dhe veprimin e duhur kur mundësia vjen. Sepse ajo që është jashtë, ajo që na rrethon, nuk ka qenë kurrë as plotësisht problemi dhe as plotësisht zgjidhja. Në fakt, kur ndryshimet vijnë, ka dy kategori njerëzish. Një pal tek ndryshimi tek e papritura, gjejnë të keqen, gjejnë fatalitetin, gjejnë pamundësinë dhe frikën. Një pal tjetër, kur ndryshimi ndodh, edhe kur nuk pritej, ndalojnë, reflektojnë, thonë, të gjejmë arsyet pse ndodhi, pse nuk e parashikuam, çfarë na ndodhi. Sepse këta të dytët kuptojnë që ndryshimi është lëvizje, lëvizja është mundësi, mundësia duhet shfrytzuar. Dhe kjo bën që duke bashkëpunuar me shfrytëzimin e kësaj mundësie, me aftësitë e vetes, ne të bashkëpunojmë për një fat më të mirë, me fatin ton më të mirë. Erat e ndryshimeve duket se po vinë dhe do të vinë. Duhet ndryshuar mënyra si shohim gjërat, që bashkëpunojmë me fatin ton për të ndërtuar më të mirën për veten. Ndryshojmë mënyrën se si shohim gjërat dhe gjërat rreth teje do ndryshojnë.